Serbia dhe Republika Srpska festojnë sot një fest të përbashkët, ditën e bashkimit serb, lirisë dhe flamurit kombëtar. Kjo ditë 15 shtatori përkujtohet në kujtim të së njëjtës ditë të vitit 1918 kur u thye fronti Selanikut. Të gjithë qytetet në Serbi dhe Republika Srpska janë dekoruar me flamurin e Republikës së Serbisë dhe Republikës Srpska. Manifestimi qendror për shënimin e ditës së bashkimit, lirisë dhe flamurit kombëtar serb u zhvillua sot në Bjelin në praninë të zyrtarëve nga Serbia dhe Republika Srpska. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në fjalimin e tij në këtë ngjarje solemne bëri thirrje për unitet dhe falënderoi të gjithë ata që kuptojnë se sa rëndësishme është kjo ditë për popullin serb. Sfida me të cilat përballen nuk janë shumë më të vogla se ato me të cilat përballej brezi që filloi luftën e madhe dhe ky moment historik kërkon që ne të bashkohemi në flamurin e paqes dhe jetës dhe të mposhtim se bashku çmenduri që mund të kthejnë këtë hapësirë në një territore të përgjithshme. Kishte diçka më të fortë se divizionet dhe regjimentet më të fuqishme se armët, atë ditë kur ushtria serbe filloi të depërtojë në frontin e Selanikut, kishte një uniteti të gjithë të ndryshme, jo të njëjtët atyre që humben pak dhe atyre që humben gjithçka, dhe kjo ishte vetëm një rrugë dhe rrugë e drejtë lirisë, të bashkohemi dhe të ecim së bashku si të tërë. Ne duhet të na bashkojë flamuri i dallimeve tona të gjithë që të kemi liri, që të gjithë të kemi Serbinë dhe Serbinë në tyre se bashku teksoj sot në Bjelin presidenti Serbis Aleksandar Vučić. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić mbrëm në përfundim të debatit në kuvendin e Serbis dhe para votimit të raportit për procesin negociator me Prishtinën ju drejtuar edhe njëherë popullit dhe deputetëve duke bërë të ditur se çfarë e pres Serbinë për periudhën e ardhshme. Pavarësisht gjithçka, ai tha se do të luftojë më fort dhe më fuqishëm për mbrojtjen e Kosovës, se të gjithë ata që rrahin gjoksin. Vučić theksoi se Europa po përballet me periudhë më të vështirë që nga lufta e dytë botërore. Ai ka theksuar qartë se në asnjë mënyrë nuk do të njeh pavarësinë e Kosovës. Nuk ka shkop magjik dhe zgjidhjet e leta, por duhet të luftojmë me politikë të zgjuar, racionale dhe serioze. Luftoni deri në fitoren përfundimtare, rroft Serbia, rroft Kosova dhe Metohija, tha Vučić. Deputetet e kuvendit të Serbisë miratuan raportin për procesin e negociatave me institucionet e Prishtinës pas një diskutimi dy ditorë që zgjati gjithsejt 25 orë, pro raportit votuan 128 deputet kundër 57, ndërsa 2 deputet të pranishëm nuk votuan. Para festimit të ditës së bashkimit, lirisë dhe flamurit kombëtar serb, presidenti Vučić së bashku me antarin serb të presidencës së Bosnës dhe Hercegovinës Milorad Dodik hapën fillimin e punimeve në pjesën e re të autostradës Bjelina-Raqa, cila është vazhdimi i autostradës nga Beogradi deri në Sarajevo. Antari serb i presidencës së Bosnës dhe Hercegovinës Milorad Dodik propozoi sot që pjesa e re e autostradës të quhet autostrada Unitetit Serb, duke thënë se njerëzit largohen vetëm në rrugë të këshia dhe të konsumura, ndërsa njerëzit vinë në autostrada të reja. Dua të marr pëlqimin tuaj që kjo rrugë seksioni dhe pjesa drejt Brçkos deri në kryqëzimin me autostradën 9 janari të quhet autostrada Unitetit Serb, tha Milorad Dodik. Nën kryetari i listës serbe Igor Simić pas miratimit të raportit për Kosovën dhe Metohinë nga kuvendi i Serbisë ka thënë se serbet e Kosovës, të cilët kanë përcjell seancën nga galeria kuvendit, kanë dëgjuar sërish se vetëm presidenti Aleksandar Vučić dhe politika e tij që i përfaqëson politika së armës, mbijetesës dhe qëndrimit të serbëve në Kosovë. Si shta ai, opozita kishte vetëm fjalë kritike dhe atë në kuptimin e gënjeshtër se jo kritikë konstruktive për të përmirësuar dhe avancuar diçka në Kosovë për të mirën e serbeve. Nën kryetari i listës serbska dhe njëherit kryetari i komunës së Shtërpcës, Dalibor Jefti, shta se përfaqësuesit e serbëve nga Kosova kanë pritur që në kuvendin e Serbisë të arrihet bashkimi kombëtar për këtë çështje të rëndësishme, dhe theksoj se është rëndësishme që edhe njëherë mori një konfirmim të qartë se vetëm politika udhëhequr nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić garanton se serbët do të mbrohen.
Kryetari i komunës së Preshevës, Shqiprim Arifi, ka thënë se qeveria Albin Kurtit i ka ndërprerë komunikimin me luginën e Preshevës për arsye subjektive, sepse siç ka thënë ai, po lufton kundër korrupsionit. Arifi beson se kjo është arsye që qeveria e Kosovës ende nuk i ka dërguar 2 milion euro e premtuara për luginën e Preshevës, raporton reporteri. Është një mungesë totale e strategjisë për ndërtimin e Preshevës, unë mund t'ju garantoj qytetarëve të Kosovës se ne po luftojmë korrupsionin sa më shumë dhe me duket se kjo është arsyeja pse nuk kanë ardhur ende parat në luginën e Preshevës, ka thënë Arifi në një intervistë për TV1. Ai ka bërë një serë akuzash ndaj ministrit të Kosovës për infrastrukturë, Lybur Naliun, i cili është nga lugina e Preshevës, të cilën e konsideron përgjegjës për faktin se mjetet ende nuk janë paguar. Kryetari i Preshevës ka thënë se ka ftuar presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministin Albin Kurti që ta vizitojnë Preshevën, por ata nuk janë përgjigjur. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi tha se nuk pret që së shpejti të arrijet një marrëveshje me Serbinë dhe shtoi se duhet respektuar vendimin e gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, siç tha Asociacioni i Komunave Serbe mund të formohet vetëm në kuadër të kushtetutës së Kosovës, raporton Radio Televizioni i Kosovës. Krasniqi theksoj se interesimi i shtuar i Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkisë Europiane për dialog është një shenjë mirë. Nëse jemi për sundimin e ligjit, ne duhet të respektojmë institucionet. Unë kam thënë në disa raste se çdo vendim i gjykatës kushtetuese duhet të zbatohet. Ato vendime nuk janë trye suedeze, kështu që ju mund të merrni çfarë të doni, ka thënë Krasniqi. Moti sot në Serbi do të jetë me vranësira mesatare në mbrëmje në disa vende me rreshje shiu, temperatura deri në 34 gradë Celsius.